mund të bëjmë çfarë të duam, është e drejta jon e brendshme, është ndërhyrje në punët e brendshme. Nuk ka zotëri. E ke fjalën për kocijasin. Nuk ka zotëri, flasim për koncepte, flasim për koncepte. Duhet të dim, për çfarë ke fjalën? Duhet të dim dhe në qoftë se interesohesh se cilat janë edhe konceptet e mia, mund të përgjigjem për çdo lloj pyetje. Si përfaqësues, jo si duhet jo si më kesh ndjeku në pozicionimin e mia politike. Nuk ka mundësi juve. Po? Një nga shpresit e opinionit nga ata prominentët në Republikën e Shqipërisë, po? Në një kohë që flasim gjithmonë edhe më tepër për lëshim sovranitetit drejt Brukselit. Drejt Brukselit. Drejt Brukselit. Po i nxorët syt hanit se tha vetëm një fjalë. Dhe për çështën e kur flasim drejt Brukselit, nuk flasim për një pik referimi gjeografik. Po flasim për një sistem vlerësh. Brukseli është bazarguar dhe nga Athina dhe nga Tirana. Jo, ndër prova. Se po më interpreton. Në komunikimin njerëzor mbi vendosjet pengojnë dëgjuesit që të na kuptojnë. Pra, dëshiroj t'ju them se nga njëra anë jeni në vijën e parë të proceseve integruese, kur në thelbin e proceseve integruese është lëshimi. Të gjithë. Të gjithë jemi. Unë jam e konsideroj veten time në vijën e parë. Ke ikur në Europë, se ke... Jo, unë në Evropë nuk shkoj, nuk e marr pasaportën evropiane. Pra, në një kohë që flasim për procese integruese, që në thelbin e tyre janë procese të lëshimit të sovranitetit në favor të këtij sistemi vlerash, parimesh, rregullash, a ka mundësi të mbaroj një argument? Po, a ka mundësi të mbaroj një argument? Po, nuk e di. Zoti Zhejmë, jam shumë keq. Po, jemi në pozicione të ndryshme. Ke një monolog tani. Un jam. Ai akuzove Ramën. Ora, ai sabe Ramën sot pse për monolog. Jo, lutem shumë. Atë se mos bëj. Rama nuk përgjigj vet. Ne dialogojmë në parlament. Dialogojmë. Parlamenti dialogim nuk do të thot mbi vendosje dhe zhurmim. Po, nuk po të bëj shumë. Po bën zhurmosi, më vjen keq. Po se je përsëritës pa fund. Lere të na gjykojnë ata që janë aty. Se sa përsëritës jam unë? Tani ti ke ardhur për të vlerësuar mua apo për shkruar mendimet e tua? Më vjen shumë keq. Nuk e di se si je mësuar, zotëri, kam ardhur në këtë studio, po, i ftuar nga dikush tjetër, po, dhe në qoftë se nuk do të respektosh mua, po, unë jam i detyruar që ti kërkoj atij që më ka ftuar të më respektoj. Kam ardhur këtu, kam një pozicion të politikanit dhe ato që dua të them, dua që të kuptohen qartë, jo nën zhurmën tënde të vazhdueshme. Jam jemi mirë pritur. Bë analizën tënde, nuk të ndërhyj në analizën tënde. Riko, pra, mos monologo, dule se analo. Të lutem shumë. Mos monologo. Mirë. Të lutem shumë. Pra, jemi në procese. Do të bëj këtu tani atë. Jemi në procese. Jemi në procese integrusi. Do filloj çelja e negociatave. Do negociojmë 34 kapituj. Në çdo kapitull do negociojmë me interesat e komisionit që përfaqëson të gjitha shtetet antare të Bashkimit Evropian në tërësi, do negociojmë dhe me interesat e veçanta të çdo vendi antar të Bashkimit Evropian. Me këtë mentalitet që kemi, që është izolacionist, nuk kemi perspektivë të mbarë. Dhe kur nga këto studio dalin mesazhe të tilla, merreni me mend se çfarë mentaliteti do kultivohet të qytetarët tanë të thjeshtë. Integrimi evropian nuk është një balancë favoresh të pafundme financiare. Është nga ana tjetër edhe një paket sistematike detyrimesh, të cilat duhet të gjithë padyshim si shoqëri dhe si vend ti nënshtrohemi. Po, detyrime ndaj Brukselit. Që zoti Zhejmë i thashë baraz larguar nga gjithë ne, pra, nga kjo studio, falë, mbaroj mendimin, mbaroj verbin, e respektova. Tha, nga kjo studio dalin mendime të cilat shkojnë drejt izolacionizmit, domethënë për t'ia shpjeguar shqiptarëve mbylljes në vetvete. Në qoftë se ne integrohemi, duke patur si pikë